Jemi në shkolla, zemra mi mëngjesi. Mirëmëngjesi Aldo, mirëmëngjesi Gjilve. Jemi duar me një mëngjes pak i sotës në fakt. Dhe më thënë mëngjesi dhe darka, ndje që e pak freskë. Mesi në torë, po 14 sot. Po pra, po jo ndër gjë e madhe, sigurisht që se përballueshme, por që ndihet ndoshta i ndryshimi i vogël i temperaturave. Si gjithë atë, aty nga drega ndryshon komplet. Më ndryshe, e morëm që i vetën, po. Po pra, akoma dali njështë me mund të shkurt, pra, do më thënë është pak su që më ndurit gjë se jemi në gjithë të nëndorë. Në jesë, më varë që ndihet, ha? Po, por gjithë si po e përballojmë shumë me sukses, do më thënë, sa do që mundemi. Në fakt, edhe dje kishim një 27 raste të reja në Shkodër. 27 raste në Shkodër, a? Që u konfirmuan. Po, ndërsa... E keni lëshu dhe e plumat në duket? Po, pra, po. Êshtë të më thënë kjo që ja, po. Nuk po dim, dhe thënë, tani kuptohen të amam se a janë 27, a sa janë. Mund t'jede 270, dhe fajte me revesh. Po, pra, se atë thuhet, po hajte me revesh pasaj që bëhet pas kësaj pjese. Mi gjitha të, kush do që dëshiron një informacion më të detajuar, duhet shkoj pa tjetër të Berberi, sepse... Berberi dhe dimë dhaj, ja? Po, po, ato kanë informacione, ma dje gjatë kësaj kohë, kujti ka rastisur shkoj të kë Berberi, se kanë kuptuar në fakt që ato din që vakcina është bërë për pare që të kryoj virusi, por nuk i nxjerrin në treg për interesa, të më shënë, kështu. E thonë berberët. Po parukjerët kanë një mendim ndryshe, po? Parukjerët janë akoma kështu, të dyzuar. Janë të dyzuar, akoma. S'kanë një qëndrin të sakë parukjerët. Jo, jo. Berberët janë tjetër nivel, të më shënë. Mirë, mirë. E që thonë berberët e tjetër? Po, përveç taj që vakcina nga kanë shukuar me këtë që vakcina qenë kërkas bërë për para dhe nga që gjithë vjetë, por nuk e hedhin në treg, dhe përveç taj... Ska pas transport? Êshtë, i thonë që është edhe një lojë, dhe më thënë, Amerikës. Lojë Amerikës? Po, të e kanë me pak gjithësim, dhe më thënë, por që e besojnë që mund tjetë të tjilë, por nuk janë të sigur të kjo pjesa, më shumë janë duke analizuar dhe më thënë në vakcinën gjatë kësaj kohë. Këtë vakcinën mëse nga e bëjnë e digjeti? Doan, digjeti, që a thonë berberët? Berberët, po, vakcina është dhe më thënë që të nëmbrojnë nga virusi. Po, përse të dishojnë ata? Po, në momentin dhe më thënë që do të dali, dhe më thënë, tamam, duhet të bëjnë gjithë thonë ato, që përse është e mirë, ndërsa ka dhe dësime, dhe më thënë, nga në parukjerve, se parukjerët nga ka tjetër, po, kanë pak të eksperiencët në Rusi që thanë që vakcina i ka bërë dëmë, dhe më thënë, kanë vdekur një 2-3 mjek e këshume rralë, pas të e kanë bërë. Jore, po, po, janë mendime këtë da. Atë duhet zemra të organizojsh një debat për bashkët mes berberve dhe parokjerve, që të marrin vesh përfundimisht në dajë mëndjen që do bëjmë me Covidin. Nga që edhe për shumë për parokjerët nuk është se sprehen këshu hapë të zi, kanë informacionet shumë sekrete, të me se. Se nga që s'kanë burime të mamë, por që gjithë si sprejnë, dhe me të këto ide të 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 javës që i vjenë që nga furnizojnë që me këto ide që të marrin vesh andodhë. Po, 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 pa tjetë. Mi në shpiti, kjo kishe dozë të mamë të shtune, dhe me dhe që mjafton të vrasi mëndjen. Berberët apo parokjerët, kush kanë të drejtë në Shkodër?